Pra, kompromisi nuk është pazar që lidhet për të rehatuar figura politike. Opozita kompromisin e kupton si nënshtrim të fituesit të zgjedhjeve. E konsideroj të nevojshme të flas me kujdes për konceptin e marrëveshjes politike dhe të kompromisit midis partive. Sepse këto fraza janë keqpërdorur rregullisht nga partitë opozitare, saqë qytetarët tashmë pa dyshim e meritojnë një shpjegim të ndershëm dhe të qartë. Marrëveshja politike dhe kompromisi mes partive politike për koalicion qeverisës është gjëja më normale në një demokraci. Por, kompromisi në një demokraci duhet të jetë demokratik. Pra, kompromisi nuk është pazar që lidhet për të rehatuar figura politike. Kompromisi i vërtetë, ai i cili u shërben qytetarëve, ndërtohet mbi dy shtylla të panegociueshme. Së pari, mbi respektin për rezultatin e zgjedhjeve, pra respektin e vullnetit të qytetarëve dhe peshës politike që ata i kanë dhënë secilit subjekt. Dhe së dyti, mbi përgjegjësinë institucionale dhe demokratike, e cila rrjedh nga angazhimi publik dhe nga fakti që je përfaqësues i zgjedhur i popullit. Rezultati i zgjedhjeve nuk mjafton vetëm të pranohet. Rezultati i zgjedhjeve duhet të respektohet. Dhe respektimi i rezultatit nuk është nënshtrim. Një term tjetër i keqpërdorur nga opozita në këtë sallë e jashtë saj. Nëse ka një nënshtrim, ai është ndaj verdiktit të qytetarëve, të cilët me votë kanë përcaktuar peshën e secilit subjekt politik, duke përcaktuar edhe sjelljen parlamentare. Pikërisht për shkak të keqkuptimit të fjalës “nënshtrim”, opozita kompromisin e kupton si nënshtrim të fituesit të zgjedhjeve. Kompromisi nuk do të thotë as që fituesi i zgjedhjeve t'u nënshtrohet kërkesave të paarsyeshme të atyre që kanë humbur zgjedhjet, por kompromisi nuk është as barabarësi artificiale mes të pabarabartëve nga një rezultat zgjedhor. Kompromisi është marrëveshje që reflekton realitetin e mandatit zgjedhor, duke u dhënë të tjerëve atë që u takon sipas peshës së tyre elektorale. Vitin e kaluar, Nisma Socialdemokrate me tre deputetë sillej sikur t'i kishte 48. Ndërkohë që Lidhja Demokratike e Kosovës përbuzi çdo ofertë që ia bëmë, duke refuzuar edhe takimet.